Ministri Brendshëm Tauland Ballau ka kërkuar drejtuesve të lartë të policisë së shtetit të shtyjnë marrjen e lejes së zakonshme pas muajit gusht. Porosia e ministrit u është bërë të gjithë drejtuesve të uniformave blu në të 12 qarqet e vendit. Në kërkesën dorëzuar drejtuesve të policisë që ABC News disponon, thuhet se me porosi të drejtorit të përgjithshëm të policisë së shtetit, ju njoftoi se lejet e zakonshme të planifikuara do të ndërpriten. Kërkesa e Ballës drejtuar oficerëve niset edhe nga fluksi i madh i pushuesve që pritet vizitojnë Shqipërinë gjatë këtij sezoni turistik. ABC News ka mësuar se Balla u ka kërkuar atyre që të garantojnë rendin dhe sigurin me qëllim që pushuesit vendase të huaj të kalojnë një sezon turistik të qetë. Që në nisje të sezonit turistik, policia ka ushtruar kontrollin në të gjithë vijën bregdetare, duke e blokuar edhe mjete lundruese, drejtuesit e të cilve shkelnin ligjin, si dhe disa prej tyre rrezikonin jetën e pushuesve.